Kompi be. Aa, salatı ekip bir yağmur kompi. Aç bana. Bacım false ne kaçtın tripa ki maçı program. Ne kaçtın ki tripa. Aka pi gafi nayher drog. Yo drog, drog. Eşka. Haşhaş. Drog tipi, haşhaş. Yo, marihuan. Ha? Marihuan, hani mir. Çe, haşhaş be bay. Haşhaş, okey. Po, hiç garant. Garant be hiç po. Çüş mora e kompi. Hadi basma kalza mua. Po se pi mora unat sen. Po se pi shbe ekipi. Ka mashtru, shok të ekçit mashtruj. Po thua. Po valla. Ja, so shte vërtet. Jo, e vërtet e ta... Ne unë... U njërë të qumë herë ekipi. U njërë të ashtë. Majmun. Apo pi shas. Jo, so shte vërtet, pa shë allojnë. Nuk pi mora une. Kipi, kipi, ma herë. Pi mora une. Kipi se kita bitë janë njërë gjepi. Ta qi... La per. Hey, aja qiti delat ka... Po pasha zotën po. Ala po, së këmë dosh më të kalzu se më ka orë pali dhe veç, unë me tupi bëq. Po, valla se pi. Unë me tupi. Dhe dhe ka qiti... Put! Që pi të gejtë. A, idiotin e një unës. A, la peri. O, më sa gatove. A, be, la per, be. Ola bosh, bile ka gjetë një dilerë të kesh shë edhe herë. Qysh be ashash me pipe la perbe. Oj, jo mërzë spi unë, ej. Nuk pi unë. Mjeve o me zorë ku me ta... Nuk pi unë. E idiot, be, unë pi thomë qotit, pi thomë më zgabon një ashtë, ti po bësh qësia? Be la perbe. O, e tona. Ku... A këqyr besniki femra. Oua. Në TikTok. Qysh jo mërë. Edhe do kretë me tesha. Po kështë shumë femra, kjo është kurvan. Edhe e mërtet, se ku poran kjo? Sa poran kjo? O, kuku, o, kuku, o, qëfar bërë me pasta. Po e mërtet me rështë dhe nërë, po po loj isë poran pasha zotër. Kon? Ti. Ti. Una, jo, mërë s'komu në fëmë. Po, krajt vete, a ka fëmi kofi. Kofi, a ka fëmi. Po, qësh mërë ka fëmi? Po, jo, thot, vetet e mire ka. Vete, vete, vete një herë të shumë, apo thot jo, vete. Mëse kina e femën e kjo shtë të zonë, aty del po mas ne. Vete një herë, vete. A, ka, ka, fëmi, a një budalë si fejë, mas një martu. Ta shtot jo, këqëre. O, një unë në ka një fëmi. Shtë të zonë e kina e femën, dhe ta të... Më ka fëmë. Mora, Ivan. O, shtu rajt. Jo, së shtu rajt, vëlloj, kjo shtë të zonë e femën. O, shtu rajt. Ja, gaf nuk ranë këtë. Ma Marko, është të rajt, mëre. Po, pasha zotën së paranë. Kusho, mëre, këtu dikush është të rajt. Ja, ja, se për mu së paranë, asë për ty nuk ranë. Ja, ja, së është të vërtet. Atë bëj be, pasha alloj në është të rajt. Valla, valla është të rajt. Skaldzaj une me pas në e fëmija. Ta më puna, së të fulla, sa më largë njerë. Aty nuk thot që nuk i thëmi. Ko që e kilon shta zonën e femën, aty e thot që po. Ko ne kumlon më shta zonë, unaj një budoll ju a ikë mëre. A e pin, Jusufi cigarën. Edhe kjo po thot, e pin Jusufi cigarën. Po mëre e ter e hanë si bola. Po sur... Sur rajshë. A ku tush me rajta? Kurajshë në unë, kurajshë. A e tupi cigarë, ha? Po të rashdu me, jo budoll. Djot, po kësu në tranë kjo, o budol? Po mëre e terë e hanë si bola. Po kështë sporaj ka marrë kjo? Që pa pëpish? A përvezish një? Ta shtu mi ngoj në onë. Vera? Vera? Ku? Në Gjermani, kur je konë 90, 92. A ta vesit diqka? Jo. Ves pak, Gjermani. A ka pas fmi me 90? Jo, jo, prit, ba, ka pas fmi. Po, po, e din, që shjo. Po, onë ide e din, veç pak. Po, po, veç pak. Ta vez diçka. Ajde. Veç, a muj me vetë? Vete. A ka bo najsen të keqe najherë? Po, sa herë, oha. Gjermani. Qyshjo? Prit tash! Po, ka dalë më të ta pysën këtë këtë njerë, hajde. Pasha Allahin, pasha Zotën. Pasha Zotën, babim pasha Allahin, ha? Tash më të kalzoj. Kjera shku me një... Vesh më së përme në emra. Jo. Qire.
Ai, në gjenja tak... Po, po shijet, krejt po shijet. Go, tak nuk po t'kallë gjithë për këto. Shkum me blit të pia për gjënë bashki. Po, a, thash mës për me në emra. Vlam, jebo është e mës e petë të qia, dhe bashkë. Prejt, po është zotin mës shaj se për në qesin TikTok. Okej, nalu. Ajt, okej. Shkum me blit të pia për shpi, se ka marrë një banes. Po, dhe okej. Jo që e kom vjedhë. E ki marrë, se ki vjedhë, e ta marrë. Do, adini ka qitë mi pagun kos, une i kom marrë, ama ajo është, okon e modhe, po? Shumë e modhe, okon, te pisona, zdi shka okon. Sa metra, një 10 metra? Voda okon, zdi e, edhe unë tap, këtu e qes, edhe hi ka kocë edhe doli, normal. Hani është e vjedhë na jo. A do me dhënë se ka, e ki marrë, apo? E kom marrë, ama me pagu jo. Këtë veshpak për më të.